Përshëndetje të nderuar miq, që jemi këtu në studion e katrorit, tashmë dini në orën 8:30 gjithmonë ka musafir këtu në studion tonë. Sot marrim shkas nga Panairi Ndërkombëtar i Turizmit, 13 vjet me radhë, Panairi i cili organizohet këtu në Prishtinë, e musafirët në studion me mua janë kush tjetër pos patriotët e mi, Ulqinakët. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Me mua në studion është Zana Holli Sarvan, edhe Suad Gjekaj, i cili është përfaqësuesi i Ministrisë për Zhvillim në Maltezi. Kurse Zana është drejtoresh për turizëm në komunin e Ulqinit. Si po ndjeni këto afër meje? Si kur bisedojmë me Ulqinaka, po? Por në Kosovën tonë. Keni ardhë për Panairin, unë sot kesh dhe ju vizitova, kishit organizuar shumë bukur, pat gjanat e ndryshme për post të tjereve, një gjatë që shqiptarve të gjithve i përqenë edhe ushqim kishte, për dalim prej tjereve, ju kishit rruhe edhe ushqim nga Ulqinit. Po, me vite antigona, me vite të tëra, ne mundohemi që për një mënd të tregojmë e pjesmarja në Panairin i cili organizohet në Prishtinë, dhe thotë kur e jona nuk ka munguar, sepse na me pjesmarja në Panairin mundohemi të tregojmë Kosovarve që ne i qmojmë ato si mësafir në qytetin e Ulqinit, dhe gjithmonë e kemi thënë, dhe sikur asni përfaqësues tjetër mos të jetë, komuna Ulqinit do të jetë gjithmonë pjesmarse në Panairin e Prishtinës, dhe ato mundohemi që çdo vit të jemi sa më mirë të organizohemi dhe të mundohemi të bim, sepse ne deti nuk mund të abim këtu, por mundohemi të bim traditën, të bim ushimin, të bim të gjitha ato që mund t'i bartim nga Ulqini në Kosovë. Dhe normal, në këtë njërë të prezentojmë ato se çka do t'i pret ato për këtë vetë në Ulqin. Ka shumë çka që ato i din, për po shdo vetë pret nga një befasi, nërsa në Panair mundohemi që gjithë mund të kemi risi dhe këtë vetë në dalim për viteve tjera, sepse ne ushimin e bim tradicionalisht, jemi munduar në një nivel më të lartë, pasi që dhe Panair i turizmit nga organizatorët ka qenë ndërlidhën edhe me gastronomi, dhe ne atë i rënë kemi pru dhe kuzhinjeri nga Ulqini që të tregojmë që për një mand përveç që kemi detin, kemi dhe atë kuzhinën tonë të cilën mund të apo. Suat, a keni të knaqën me pjesmarja në njerëzve në Panair dhe kur ka fillu sot, cili sa të zgjasë dhe... Pikës pari, është zërë asin që të përshëndes gjithë shikuesit e First Channelit. Ne këtë vit kemi arur në Panairin e turizmit në Prishtinë me një ekip paku më të gjërë, përveç organizatës turistike të Ulqinit, cila ishtë tradicionale, se këtë vit kemi edhe organizatën turistike të Tivarit, Budves, Kotorit dhe Tivatit, që ka dëshmon që interesimi i onë për prezentimin ofertës turistike dhe për Kosovë në tërsi është për çdo vit në nivel më të lartë. Sa i përket Panairit këti vit, ai është qilë sot në 10 ora dhe do të ngjasë dhe nesër në ora të 6 pas dite. Sot ishte një ditë shumë e mirë, ishte një numër i madh i Kosovarve që erdhen tek oferta jo, tek tenda jon, jemi shumë të kënaqur, shpresojmë që edhe nesër do të jetë një interesim shumë i madh, ju mirpresim të gjithëve në Panair. Se ndihova diçka zona që nesër do të keni befasi në ato tenda edhe do të keni diçka interesante për shikuesit tonë. Stenda e Ulqinit këtë vit ka qenë shumë e vizituar, por do të shfrytëzoj rastin të falenderoj edhe organizatorët, sepse me të vërtet këtë vit janë munduar më shumë dhe shihet që do thotë kur puna është më serioze dhe rezultatet janë aty. Jemi të befasuar edhe ne me numrin e madh të vizitorëve, normal që ne nga Ulqini jemi përgatitur që këtë vit përveç ofertave të hotelierëve tanë, të akomodimit privat, të sigurojmë, të themi për vizitorët e Panairit dhe disa shpërblime, jo është se. Nga organizatët turistike janë të siguruara 3 shpërblime, dhe thotë 5 ditë për nga 2 persona në gjysëm pension në 3 hotelet të qytetit të Ulqinit, në hotelin Albatros, në hotelin Mediteran dhe në rivjere në Ulqinit. Mirë po, dhe Mediterani, hotel Mediterani, ka do të thotë befasit e veta dhe shpresojmë që deri nesër dhe nga afarisë të tjerë tanë do të kemi dhe befasit. Dhe sot vizitorët kanë pas mundësi që me ardhin në stendën e organizatës turistike të Ulqinit të lejnë të dhanën të tyne, dhe thotë emrin, bi emrin dhe numrin e telefonit dhe në nesër në orën 12 dhe të bëjmë përzjedhjen dhe shpresoj që ato shpërblimet dhe të shkojnë në duart e merituara dhe kush e meriton të vi, t'i kaloj disa dit pa pagesë në qytetin në Ulqinit.
Dhe organizatat tjera, do thotë që i përmendi dhe Suadi, të Budvës, Kotorit, Tivatit dhe kënë se përmenda, Tivarit, do të kenë disa dhurata dhe shpërblime për vizitoret e Panairit. Do të për ato, i thrasim dhe njerë që të vinë dhe nesër të na vizitojnë, përveç materialit propagandues që këtë vit e kemi pak më ndryshe, jemi munduar që në formë të postereve të bim këto, ato bukurit e qytetit Tulqinit, tuk e filluar nga Liçeni i Shasit, Lumimbuna dhe qytetin e vjetër dhe plajin e madhë, dhe thot mund të marrin dhe një pjesë të qytetit, dhe thot një, jo kartolin si vitet e me herët, por një poster të cilën, dhe thot sa e që ta shojnë, tja përkujtojnë qytetin e Ulqinit. Shpresoj që dhe nesër do të ketë vizitor, dhe ne do të jemi transparent në përzjedhjen e atyre shpërblimeve. Përzjedhjen me short, me siguri me short. Nuk duhet që të bëjmë kur gjë, por duhet presim fatin. Absolut. Do thotë është një numër i madh. Ne kemi pas një kuti në të cilën gëzon fakti sa i përket neve si organizatë turistike që një numër i madh i të rinjve, sepse sot është edhe panairi i arsimit, kanë vizituar stendën tonë, por kanë treguar edhe atë dëshirën, vullnetin që të vinë ta vizitojnë Ulqinin. Normal që ne i presim tash në maj, shpresoj që do ta çelim dhe atë, por dhe gjatë gjithë sezonës. Do ta çelim temën gjithsesi të festës së 1 majit, e cila tradicionalisht festohet në mbar këto treva, po sidomos shumë bashkështetas tonë kosovar shkojnë në Ulqin ose i afrohen bregdetit, e cila është oferta si vjet që ofron Ulqini për të gjithë ata të cilët do ta vizitojnë Ulqinin për këtë vikend që po vjen. Për këtë vikend, do thotë që po vjen, apo për maj, si themi ne, dihet që tradicionalisht është viti 4 që organizata turistike e ka manifestimin të gjithë për turizëm, ku në mënyrën zyrtare bën hapje në sezonit turistik 2016, por në anën tjetër, duke u falendëruar dhe kosovarve, do thotë të cilët jetojnë në Prishtinë dhe të cilët e dojnë Ulqinin, do thotë pronarëve të Bambus, të cilët disa vite me radhë kanë filluar me manifestimin My Fest në hotelin Otrant. Vitin e kaluar manifestimi të gjithë për turizëm dhe My Festi kanë arritur kulminacionin, duke u falendëruar dhe kohës së mirë, kemi pas një numër të madh të vizitorëve për 2 ditë në qytetin Ulqinit, kanë qenë me siguri për mbi 20.000, mund të themi, mysafir nga Kosova. Këtë vit presim edhe një numër më të madh për dy arsye. Arsyeja e parë është sepse manifestimi do të fillojë që nga dita e premte, do thotë që me datën 28, ku që me 28, 29, 30 dhe me 1 maj në të gjitha zonat e qytetit do të ketë manifestime të ndryshme, do të ketë muzikë të zhanreve të ndryshme, qofshin ato me DJ apo muzikë live, dhe do të ketë për të përshien e se cilit nga diçka. Ndërse ne si organizatë përveç koncertit tradicional që e bëjmë në shesh, do të mundohemi që këtë vit të kemi dhe ushime tradicionale, ato që i kemi pastu, por në sasime të mba për ato vizitor të cilët dëshirojnë të vinë në Ulqin. Shpresoj që si pas informateve të cilët ne i kemi, që këtë vit do të themi rekordin, sepse vetëm nga Prishtina ndëgjoj që mosta bëjmë dhe aqë të madhe, por është e këtë qëndërën fakti, që çdo i treti apo i katërti do të vinë, do të jenë Ulqin. Besoj që Ulqini ka kapacitetet e mjaftushme për t'i pranu të gjithë ata të cilë dojnë të vizitojnë në këtë fest, e cila është pak e shkurtër, por si do që tjetë, besoj që motin jeni konsultu që do të ketë mot të mirë, Sylta Ersyla ju ka dhënë në informacion si do të kemi motin këtë ditë. Këtë motit shpesojnë që të jetë me dilë, të është tani nuk kemi alo informacionet të sigurta, por shpresat tona janë për dilë, por nuk sa kemi vurre, nuk janë aqë optimuse, por nuk e janë e sigur në atë që pa marë parasysh koha do tjetë e mirë, dhe të gjithë që një Ulqinin e din që dhe nëse do bjerë shi, do të bjerë 1-2 orë, dhe pastaj të gjithë mund të dalemi, dhe vitin e kaluar e kemi pas mund të themi 1-5, sepse bashkë për maj kër e kemi pas manifestimin, në orët të mëngjezit ka rashimir, po pastaj nga ora 11 dhe dre në orët të bona të mrambjes ka qenë një kohë fantastike. Shpresoj që koha do tjetë e mirë, por një pjesë madhe dhe e këtyn organizimeve janë edhe në ambientet të mbyllura, dhe thot ne kemi menduar dhe për ato, që dhe nëse nuk do të mund t'i organizojmë në ambientet të hapura,
kemi lokalet në të cilat do të vazhdojnë manifestimet tonë. Suat, një pytje për në tjetër e cilë me siguri interesant të gjithë shikusit ishtë ajo se gjatë e kemi vrejtur që gjatë sezonit veror kemi kalimin matë letë në përkufi, kemi respektimin e veçantë nga policia e shtetit Malazez, nuk i ndalin turistat, nuk i denojnë, a do të filloj kjo tash me festën e një majtë dhe a do të tjetë edhe si vjetë e njëti privilegjë për të gjithë turistat? Si çdo vit, Ministria në bashkë me institucionet tjera kompetente, kryon një, realizon një numër të aktiviteteve të cilat kajnë për efektit të cilëve ishtë regullimi i problemeve gjatë të cilat janë të prarishëm. Aty pikës parit ishte edhe problemi kufitar, i kalimit të kufive, ku vitet e fundit kemi fituar një sofer më të shpejt dhe numri i punësorëve ishte rritë, kështu që për çdo vit kjo problem ishte shumë e më i vogël. Tjetër çka është e veçantë për Ulqinë edhe për Malin e Zi është siguria dhe niveli i lartë i sigurisë. Nuk kemi, si më thënë, hajni, nuk kemi njerëz të cilët ankohen, po mirë kemi pas probleme me ujin edhe me disa tjera të cilët besoj që i keni rregulluar si vetë. Ne jemi edhe me rrymën në kuadër të pushtetit lokal, pa marrë parasysh krizave të cilat kanë ndodhur në këtë periudhë, mendoj që jemi të gatshëm që ta presim sezonën ashtu si duhet. Manifestimi i majit apo ditët e majit do të jenë një provë të shohim që a kemi arritur qëllimit. Ne nuk mund të i kalojmë problemet të mëdha të cilat i kemi me parkingjet, në mungesa e parkingjeve në qytetin Ulqinit apo rrugët e ngushta, sidomos në fluksin e sezonës, në muajin korrik dhe gusht. Mirë po, sa i përket furnizimit me ujë, me rrymë elektrike dhe për pastërti, mendoj që ka kaluar koha që ne duhet të ju ofrojmë mysafirëve një gjë të tillë, sepse ajo nuk kuptohet që çdo kohë ato duhet të jenë dhe kemi arritë që ta ngrim nivelin. Vitin e kaluar kemi pas problem me rrymë, por ajo nuk është në kompetencat e pushtetit lokal. E dim që pështirësh mysafirëve të ju spjegojmë se çka ndodh, mirë po si edhe këtu ajo është në durt e shtetit dhe ndoshta mungojnë investimet si në shumë lëmi tjera në qytetin e Ulqinit, por këtë vit mendoj që nuk do të ketë problem. Arsytimet kanë qenë që numri i madh i mysafirëve, numri i madh i kondicionerëve, i shfrytëzimit, do thotë gjitha aty në aparaturave, vjen deri te ramja e tensionit, shpresoj që këtë vit ajo nuk ndodhë, ndërsa sa i përket pastërtisë dhe ujit, garantojmë që ato do t'jenë në nivel. Gjithsesi, shqiptarët nuk do të trojnë dorë asesin nga Ulqini, po ma pasysh problemeve të cilat janë edhe me energjinë elektrike, po edhe me ujin, ne jena mësumë, në Kosovë jena mësumë, me në mungu ata gjana dhe nuk e besoj që dikon e shqetson ajo punë. Me gjitha Ulqini është një qytet i cili ofron edhe shumë histori, ofron edhe mundësit e tjera, qka të mund të bëj një turist në ditët më shi? Kjo është një pytje që koha në fundit shumë dhe thot ishtë aktuale dhe mendoj që edhe aty kemi punuar si organizatë turistike dhe shpresoj që bashkë me agjensionet turistike private të qytetit të Ulqinit do të mundohemi të kemi edhe një prodhim konkret sa i përket dhe thot edhe sektorit privat po edhe hotelierve. Të gjithë e din që Ulqini është përveç plazheve, ka edhe ato bukuritë e veta natyrore që një numër i madh ndoshta nëse nuk ka qenë në bunë ditët me shi mund të shkojë dhe në lokale të përjetoj bukurinë, lumit buna dhe do thot ishullit Ada dhe të shijoj ushqimet në lokalet të cilat janë në buz lumit, në bregun e lumit, apo të shkojnë te liçeni Shasit dhe aty i kemi dhe lokalet në liçenin Shasit dhe të shohin ato bukurit të cilat i ka qyteti i vjetër i Shasit dhe do thotë në një farë mënyrë të njoftohen edhe me atë ushqime tradicionale të fshatrave të qytetit të Ulqinit, normal, kalaja Ulqinit. Dhe gjithë qikuzit tonë, Shasit është një vendvënim i vjetër i lirë, një fshat tashmë i cili i ka pas dikur 364 kisha. 365, aq sa dit ka viti, aq edhe kisha kanë qenë, ato janë objektet e vogla, hulumtimet kur nuk janë bërë në fund, mirë po kanë filluar dhe shpresoj që do të jenë të kyçur në ato hulumtime edhe arkeologët dhe ekspertët dhe nga Kosova dhe nga Shqipëria, sepse
jo vetëm nga Malizi, por edhe nga e gjithë Evropa, që të fitojmë një herë për gjithmonë të gjitha ato të dhënat apo gojdhënat të cilat fliten të jenë të argumentuara me fakte të cilat i ka qyteti vjetër. Nuk i konvenon dikuj edhe me dalë ato fakte, sepse delë që jenë moti, shumë moti atë. Gjithë si zana, jemi shumë ofër sezonit të ri turistik, cilat e në ofertat për si vjet, edhe që ka kemi të re si vjet në Ulqin, për të gjitha ta të cilë në ndjekin nga diaspora, edhe ala nuk i ka im planifiku se ku do t'i bëjmë pushimi si vjet. Sa i përket diasporës, do thot para se të vijë fundi, por dhe të gjithë kosovarve, si quajmë ne të gjithë shqiptarve që vinë në qytetin Ulqinit, duhet t'i falenderojnë që për çdo vit e zgjedhin Ulqinin të vinë, dhe jam e sigurt që edhe këtë vit do të vim. Ekziston fakti që pritet në komplet Malin e Zi, por dhe në qytetin Ulqinit, por në përgjithësi në të gjithë Ballkanin që të jetë një bum turistik, duke filluar nga Kroacia, Mali i Zi dhe Shqipëria, me vetë faktin që kriza në Turqi e bën të vetëm, por dhe në region dhe me gjërë, dhe të gjithë turistët nga Evropa janë të koncentruar në Ballkan, duke falënderuar sigurisë të cilën ne e kemi, që do të kemi numër të madh të mysafirëve, por kemi të premtuar nga hotelierët tanë, por edhe nga sektori privat dhe shfrytëzuesit e plazhave që çmimet do të jenë në nivel të vitit të kaluar. Shumë bukur bënë që erdhët të çmimet, sepse duhet të flasim për çmimet. Çmimi është diçka që i intereson të gjithëve, edhe do të na thuash me siguri një çmim afërsisht, cili do të jetë çmimi për një fjetje normale, jo nuk po shkojmë në standardet të ulta në Ulqin. Antigona, të flasësh për çmimet, është pak vështirë sepse tregu i çmimeve është i lirë dhe çdo kush përcakton çmimet e veta. Por ajo që është karakteristik për qytetin e Ulqinit, çdo kush mund të gjej, do të thotë, në bazë të mundësive të veta materiale të vendoset në qytetin e Ulqinit. Absurd që të themi, por kemi, do të thotë, në zonat më të larta, të cilat nuk janë afër bregut të detit dhe shtretër me 5 euro, që nuk do të thotë që kvaliteti apo kushtet nuk janë të mira, po për shkak të zonës. Ato, por kemi dhe varësisht për kërkesave deri 25 euro në sektorin privat dhe më shumë. Ndërsa dhe në sektorin hotelier, dihet që përveç hotelit Otran dhe hotelit Grand, të cilët janë hotele me 5 yje dhe të cilët janë të një kategorie më të lartë, hotelet tjera janë të një nivelit mesatar dhe mendoj që në vendosja në hotele në qytetin e Ulqinit, duke filluar nga Mediterani, Albatrosi, Riviera, Ulqinit dhe të gjithë hotelet private të cilat janë, çmimet janë shumë të arsyeshme dhe sillen nga në fluks të sezonës, mendoj që hotelierët tani kanë edhe aty, mbarësisht nga fjetja apo gjysë pension apo pension, nga 25 euro, 28 euro deri në më lart. Ndërsa për fëmijë normal që gjithmonë ekzistojnë ato gjysë çmimet të cilat paguan dhe karakteristika është që qyteti Ulqinit do thotë ka vend për gjithë dhe është i përçarshëm për çdo njeri. Gjithashtu të cekim që çmimet para sezone dhe pas sezone janë 30-50% më të ulta, kështu që edhe është një motivim që ta vizitoni Ulqinin dhe Malin e Zi si para ashtu dhe pas sezone, jo vetëm në po, vetëm jeni të kanë thënë që para sezonës edhe mas sezonës, po cila është data sakt kur fillon sezona, faktikisht që të dinë të orientohen. Fluksi i sezonës tek ne fillon qysh me një korrik. Me një korrik? Dere me një shtator, po themi. Në dy muj, po themi. Para përstisht, nuk ishtë, ajo nuk ishtë një period që ishtë tash i fiksumun, që ishtë në thanda, por para përstisht në atë period. Kurse të maj dhe shtatori. Por ajo që duhet të themi, ne e kemi ndoshta ato themi hapja zyrtare dhe mbyllja zyrtare e sezonit turistik. Mirpo sezoni është i hapur gjatë tërë vitit. Dhe ato që e tha Suadi, ne vetëm i kemi ato dy muaj në nivelin komplet Malit të Zi, por mendoj që është ajo mënyra masovike e ardhjes në pushim. Dhe ne i dim, do thot edhe me qytetet evropiane, në shtetet evropiane i dim në cilën periudhë, nga cilët shtet do t'i kemi, nga Zvicra, nga Gjermania, sepse i dim kur ato i kajnë pushimet, ndërsa të ne është pak ma ndryshe, por për jetimi me i mirë i komplet brigdetit e Malit të Zi dhe sidomos i Ulqinit është në muajin maj, qëshor, shtator dhe tetor. Do të gjej një pyetje gjithsesi për Suadin kësaj radhe, sepse duke ma parasysh që jeni në ministri, do dohet pyes si shkon një pyetje që sigurisht gjithë shikues të intereson, muzika edhe jeta e natës.
A do të kemi si vjet muzikë edhe a do të na lejojë shteti që të këndojmë, na kena qejf shqiptar të më këndu deri vonë. Gjithsesi që një nga motivet e udhëtimit vizitë në Maltezi është edhe nata apo festivalet dhe diskotekat që është ka qejf populli jonë. Sa i përket aktyre, një kemi në plan për gjithë vjetë punojmë në rritjen e numrit të koncerteve dhe të festivaleve në Maltezi, kështu që këtë vit kemi një numër shumë të malë të festivaleve në krahasim me vitin e kaluar, por sa qërisht kam duhet të veçoj festivalin Sea Dance, i cili është i shpallur festivali numër një në Evropë në konkurentën dërë në 40.000 vizitorë. A i duhet të mbahet prime 14 dërë me 16 korik në Budve. Përveç ti, kemi gjithashtu edhe Sea Rock festivalin, ku dhe tjetë grupi Wilco nga Amerika dhe të ketë koncertin me 24 qëshor në Kotor dhe të mbahet. Për post të në kemi numër të malë të karnevaleve, si të Kotorit, ashtu dhe të tivatit Budves, festivalit gjithashtu që mbahet në Ulqin, festivalit tashme që ishë bahet tradicional, Dolcinium International Festival, këj ishë në periodin pas sezone, dhe një numër të malë të diskotekave të cilat ofrojnë një ka një ofert të loj-lojshme për një numër të malë të për gjithë ne. Sa i përket muzikës që përmenet dhe në orët e bunë të mëngjesit, ato në atë aspekt do t'jetë si në vitet e kaluara, kur gjanë u ka me ndru, situacija ishte njëjtë. Siguria ishtë edhe me madhe se vitet e kaluara, shtu që në edhim që Kosovaret të ne ndijen si në shpine vetë. Dua të cekje vetëm edhe në para sezon, veç tradicional Ulqini e ka festivalin Solës në Solë, i cili ndodhë në plajin e madhë, dhe ajë do tjetë prej datës, sëpse nga njeri përzime dhe datë, dhe thot 30 qëshorë, dheri me 3 korek, apo? Pa, korek. Do të thotë është manifestimi i cili ndodhë dhe është një festival botëror të temi dhe gëzon fakti që rinia kosovare shdo vit e me është numri më i madh i 5 marsve në ato festival, sepse është një karakteristikë që festivali fillon në orët e pasdite dhe zgjateri në orët e mëngjezit dhe është një përjetimi veçant i plajit të mati detit dhe ato që këtë vit organizatorët kajnë emra të njofur të muzikës, sepse është kombinimi të gjitha muzikave, mund të temi zhanreve të muzikave, qoftë ajo rock, qoftë jazz dhe DJ-ve të ndryshme botëror të njofur dhe të regionit, dhe kjo është edhe një vetëm, si tojnë manifestimi njofur dhe të mbulohet ajo mungesa e numrit të matë të mesafirve në para sezon me këto lojet manifestimeve, tërsa se përket muzikës Shqip e cila dhe muzikës e cila ndodhë në qytetin Ulqinit që është në kompetenza të pushtetit lokal, unë e mendoj që pushtetit lokal gjithmonë e ka sensin dhe kur nuk do t'ju ndalë atë gëzimin, atë knajsin të gjithë njerëzve, por ajo që ka duhet të ceket është që duhet të kemi kujdes në cilat zona ndodhin ato muzika dhe shpresoj që dal nga dal do t'i klasifikojme dhe zonat ku mund të jetë muzika alek, ku mund të jetë muzika populore dhe ku duhet të jenë diskotekat për të rinjë. Qësëse, unë ju falemdëroj që ishit pjesë e këti emisioni sot duke ju marë, mësë me ju marë kohë ma shumë sepse ju i keni arë me shumë punë këtu në Kosovë, do t'ju pësë mëse kene me diqka pa i thanë shikusve, qësëse do t'ju lusë që t'na jepni një adres ku mund të online të informon të gjithë shikusit tanë. Çdo informacija e përket qytetit të Ulqinit organizatës turistike i ka në website-in e organizatës turistike dhe ku janë dhe të gjithë numrat e telefonit për çdo informacija që ju interesan edhe për festat e majit, por edhe për gjatë sezonit turistike. Ulqin Travel. Ulqin Travel. Po, dërsa ajo që ka është edhe njëherë dhe t'ju drejtojmë dhe t'ju themë. Shpresoj që për maj do t'jetë një numër i madhë në qytetin e Ulqinit, do t'jen edhe mediat prezente dhe ato që duhet të falenderoj juve, veçanarish, por dhe të gjithë media që të regojnë interesim, sepse jeni fuqia shtatë dhe pa media, ne nuk mund të arrim që qytetin e Ulqinit, por edhe ofertën turistike të komplet malit të zi që e kemi këtë vit, të qojmë në gjdo shtëpi dhe të mundohemi që t'i njoftojmë të gjithë. Ndoshta nuk e kam cek dhe ato që do të tham slogani i këti viti për qytetin e Ulqinit, sepse ne shkojmë në një brendim është Soul Adventure, apo përjetimi shpirtit, dhe unë jam e sigur që shdo kush që do t'jatë, do t'a ndjejnë në shpirt të gjitha ato që ka ofronë qyteti Ulqinit, në kuadrë të website-it kajnë edhe videoklipin
të cilin ne jemi munduar ta bëjmë në një farë mënyre, jo ajo që ka ndodhur gjatë verës në qytetin e Ulqinit, po ta përjetojnë Ulqinin në kohën e dimrit dhe duke u falënderuar, do thotë disa të rinjve, organizata turistike ka financuar një, mendoj që ndoshta keni pas shanse ta shihni, dhe ajo i ka shtyrë dhe plot tjerë që qytetin e Ulqinit ta prezantojnë dhe në kohën e dimrit, duke filluar nga Sukobina deri të përfunduar të Kufiri me Zana, të gjithë artistat, kosovar të gjithë jo, po shumë i ca prej tyne ka nxjiru klipe në Ulqinin e dimnit, edhe me valë të mdhaja, edhe janë të njoftën, unë e besoj që nuk ka kosovar që nuk e din, nuk e njef Ulqinin, nuk e besoj që ka, nështë edhe ka, pëtë pak të janë. Gjithës e unë të falimderoj që i ke qenë sot këtë me mu, po është edhe ty suat. Vetëm dy fjallë, sa dhe shte me thanë, lidhje me ofertën e malit të zi, krejsisht, mund të gjeni në sajtin www.montenegro.travel, ku dhe t'i keni gjitha informacionit lidhe me manifestime si dhe gjitha ngjarjet, dhe me këtë rast t'i pëtoj të gjithë kosovarët që të pushimet e tyre t'i kalojnë në malë të zi dhe shifëm i shpejt. www.montenegro.travel, unë ju falemderoj të gjithë juve të cilët në ndoqet, knaqen i shpirtin në Ulqin, çmimet e mira edhe oferta e mirë. Ju falemderit.